What's up? Hey, mix of in and do. You mu numë është me lone bo muzik. You mu numë me marës dhe mën si. You mu numës dhe moment mu më në thy. Kalza you shoulder, bitch, ku shok thy. Yeah, më shu bëngë shu s'pëdingu shi e na ty. Bitch, jam i sigur që...